por fillimisht do ta nisim me situatën në Kosovë. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte në këto momente ekspertin e njohur të sigurisë zotin Drizan Shala. Zoti Shala, kënaqësi. Faleminderit për ju dhe për audiencën e juaj. Kosova po përjeton një periudhë të vështirë për sa i përket politikës, një krizë që sa vjen e thellohet, janë parashikuar zgjedhje për në muajin dhjetor, sepse me gjasa as PDK nuk do të arrijë dot të krijojë qeverinë, ashtu siç dërshtoi edhe zoti Kurti të krijonte qeverinë Kurti 3. Do të përqendrohemi tek situata e sigurisë. Ne e dim se çfarë ka ndodhur, sidomos me mbërritjen e dronëve kamikazë, një marrëveshje e lidhur në vitin 2023 që u finalizua vetëm pak javë më parë, duket se ka shkaktuar një reagim të jashtëzakonshëm të Serbisë. Padyshim ju e potencuar që mund të themi pas shpalljes së pavarësisë së Republikës Kosovës në aspektin e politikave të sigurisë, në aspektin e orientimit të qartë të shtetformues të Republikës Kosovës, jemi në një situatë delikate, por në një situatë delikate e cila më pastaj ka disa determinante që mund të ndikojnë në faktorë të ndryshëm, që është fakti në aspektin asaj që mos përmbyllja e madje edhe konstituimit të Kosovës, sepse ka një rast precedent brenda gjykatës kushtetuese të bërë nga subjekti i minoritetit listës serbe, në qoftë se ja konfirmon një gjë të tillë që ka patur shkelje në zgjedhjen e nënkryetarit të komunitetit serb, atëherë padyshim kemi pastaj rëndëm më shumë atë determinantën që ka efekt e faktori i përmbytjes së aspektit të miratimit të buxhetit për 2026, ku dihet se në qoftë se nuk ka qeveri, atëherë është rasti më i parë në historinë e Republikës Kosovës, historinë e re, që nuk kemi institucion i cili mund të miratojë një buxhet për 2026. Dhe tek ky buxhet normalisht që hyn edhe një pjesë e rëndësishme siç janë forcat e sigurisë së Kosovës, punonjësit e policisë së Kosovës që kanë të bëjnë direkt me ruajtjen e rendit dhe sigurisë në vend. Padyshim këtë deshta të dalë pra faktori këtë që është buxheti që më pastaj rikthen të determinantja e aspektit të sigurisë, ku në qoftë se nuk do të kemi buxhete mirator, në qoftë se ne do shkojmë në zgjedhjet e parakohshme apo të jashtëzakonshme në muajin dhjetor të këtij vitit, deri te konstituimi i kuvendit të institucioneve sipas gjitha gjatë dhe praktikës tani më të parë që ka ndodhur me nënshkort, mund të na merr një periudhë bukur shumë të gjatë dhe kjo periudhë bukur shumë e gjatë padyshim që mund të vijë situatën të delikate ka në atë kuptimin që nuk do të kemi buxhet për të përmbushur obligimet dhe nevojat të cilat derivojnë si pasojë ndryshimeve politike me impakt në aspektin e moskonstituimit të institucioneve përkatëse. Sa i përket pyetjes së juaj pra në aspektin asaj që forcat civile të Kosovës ne mund të themi një gjë, tani më ka përmbyllur fazën e saj të dytë të planit 10 vjeçar. Tani më kemi hyrë në fazën e tretë të këtij plani të transformimit nga forcat e sigurisë së Kosovës në forcat armatosore të Kosovës dhe modernizimi vlerat e reja në kuptimin strategjik janë si pasojë e ndryshimeve në hapësirën gjeopolitike dhe gjeostrategjike, padyshim gara e industrisë ushtarake që është në shpërputhje me mundësinë ekonomike, sepse ne kemi padyshim me çdo intens tenton që të tregoj fuqinë e saj pa Serbia përmes formave të ndryshme, madje të kërcënoj drejt për drejt dhe indirekt Republikën e Kosovës, por që forcat e sigurisë Kosovës, leadershipi politik ka bërë një veprim të duhur të mençur në bazuar në planin 10 vjeçar, që ka filluar të bëjnë blerje të cilat janë të paraparë sipas planit 10 vjeçar. Dhe këtë blerje de facto e forcojnë dhe e krijojnë një forcë kompatibile me nevojat të cilat janë si pasojë ndryshim që mund të vinë në aspektin e veprimeve të caktuara për të garantuar sigurinë nacionale të Republikës Kosovës. Zoti Shala, një tjetër zhvillim duket se ka zgjuar pak kënaqësinë e Vučić që kanë fjalën për njohjen e shtetit të Kosovës nga Siria. Presidenti i Serbisë madje gjatë një komunikimi për media deklaroi se ishte i pritshëm ky lajm dhe se ndikimi i Turqisë është domethënës, madje konsideroi si vendimtar.
rrugtimin e integrimeve, në rrugtimin e forcimit të subjektivitetit shtetëror të Republikës Kosovës në arenën ndërkombëtare, dhe njëra që vijnë nga pjesa e lindjes së mesme janë padyshim një çelës i cili mund të hapë një derë të re sa i përket mosnjohjes së vendeve nga lindja e mesme, të cilat kanë ndikime edhe të vendet të vogla, dhe kështu ndal nga dalë Kosova të arrijë mbështetjen optimale që në një të ardhme të shkurtë bëj kërkesë në organet në OKB, në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, për të njohur si shtet i OKB-s dhe më pastaj do të bëhet ajo përmbyllja e atij subjektivitetit nacional. Padyshim që partneri i Kosovës në aspektin ushtarak politik, po në aspektet e tjera, Turqia ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë që pikërisht në këtë ndryshime në qeverisë në Damask, pra në pjesën e ndryshimeve të cilat padyshim që janë edhe si derivat i veprimeve të partnerëve Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Turqisë, ta inkorporojnë një shtet i cili ka kaluar një luftë dekadash në aspektin e një përmbysje të një regjimit. Pra një hap i tillë tregon për leadershipin atje që është i hapur ndaj bashkëpunimeve ndaj frymës demokratike. Dhe kjo marrëveshje që arritur pikërisht në Riyadh të Emirateve të Bashkuara, pra Arabi Saudite, pra e shmon faktin që partnerët të lindjes së mesme padyshim kanë një sy në drejtim të Kosovës që ta mbështesin në forma të ndryshme, dhe kjo njohje është e rëndësishme sepse kjo njohje i ndihmon Kosovës, por njëkohësisht është një njohje që vjen si është karakteristike sepse pas njohjes nga Izraeli është pritur dhe është menduar që nuk do të ketë më njohje nga lindjet nga shtetet që kanë materia apo bindje ideologjike islamike, por që në fakt tani më një gjë e tillë po dëshmohet e kundërta, dhe kjo është një rrugtim i mirë. Mund presim edhe një nga ana e Irakut dhe kjo më pastaj do të forconte më tutje aspektet e caktuara dhe për sa i përket mënyrës se si Vučić shprehet, madje tërthoras i ka shprehur edhe një lloj nostalgjie për regjimin e Bashar al-Assad, duke konsideruar si një regjim liberal, e të gjitha këto po ndodhin sepse tashmë në Siri marrin urdhra duke nënkuptuar Turqinë dhe e ka fjalën për presidentin e ri sirian, e më pas i zbatojnë ato. Kur nga ana tjetër ishte Vjosa Osmani, presidenti e Kosovës, që nga Riyadhi njoftoi se marrëveshja e njohjes së Kosovës nga Siria është bërë me mbështetjen e princit të kurorës së Arabisë Saudite. Çështjet e qendrimeve tani më të qarta të shtetit të Serbisë do nuk janë tani më të panjohura, sepse Serbia ka insistuar në vazhdimsi në këto lidhjet historike të ndikimit të Moskës në Siri, mbështetjes së Rusisë ish regjimit Bashar al-Assadit në forma të ndryshme, madje duke dërguar edhe ushtrinë e saj në mbështetje të luftimit ndaj grupeve të ndryshme terroriste, por që në fakt tani më përmbysja e regjimit të Bashar al-Assadit padyshim rikthimi i një regjimi të ri demokratik me frymë dhe vizion demokratike, me një çështje për te konceptit të asaj kutijës katrore që ishte prezente gjatë viteve të fundit apo shekujt të fundit të zhvillimit të politikave në arenën ndërkombëtare. Zonja Osmani, presidenti i Kosovës, faktikisht ka thënë atë që është bërë vizuale, por ne kemi tani më një qendrim të formës së prerë nga ana e ministrit të jashtëm të qeverisë tranzitore të Sirisë, që ka thënë që kjo njohje është bërë pikërisht me ndihmën dhe mbështetjen, po edhe sugjerimin e shtetit të Turqisë, po është një treguese qartë që tani me Turqia të rikthehemi në aspektin rajonal, ka ndikuar drejt për drejt në stabilitetin e sigurisë, madje duke mbështetur edhe në forma të ndryshme vendet anëtore të Ballkanit Perëndimor, duke forcuar madje në aspektin ushtarak. Mos harroni gjë, zonja Dardha, ne kemi tani më një garë të industrisë ushtarake në Ballkanin Perëndimor, kemi një garë e cila padyshim performon atë regionalizimin në aspektin ushtarak, ku tani më në krye të këtij regionalizimit ushtarak e kemi Shqipërinë, e cila ka arritur që përmes marrëveshjes trilaterale me Zagrebin dhe Prishtinën zyrtare ta japë një mesazh strategjik. Prandaj një marrëveshje mjaft domethënëse. Qelësi kyç i gjithë kësaj iniciative për ta krijuar regionalizimin e forcës
kompatibile taktike operacionale për të minimizuar qendrat e rëndesës është Tirana zyrtare dhe udhëheqësia ushtarake. Pra kjo tregon atë vizionin optimal dhe strategjik i cili është një partneritet të ngushtë edhe me forcat armatosura turke, sepse Turqia, Shqipëria, po dhe vendet e tjera do të marrin mbështetje për të forcuar dhe krijuar reziliencën në industrinë ushtarake të mbrojtjes së tyre, është domosdoshme dhe është jetike për të forcuar stabilitetin e forcave të saj ushtarake. Dhe duke nisur këtë lloj tensioni që është krijuar, duke u nisur nga ky lloj tensioni që është krijuar ndërmjet Serbisë dhe Turqisë, kjo e fundit e ka shprehur hapur mbështetjen për Kosovën. A mendoni se qëndron pikërisht Serbia, shërbimet inteligjente serbe qëndrojnë pas trazirave antiturke në Mal të Zi? Është shprehur 2 herë brenda pak ditëve Vučić, duke thënë se nuk kemi gisht në këto trazira, por në fakt analistë ndryshëm, sipas të gjitha gjasave, mendojnë që fshihet pikërisht Serbia pas këtyre. Reagimi politik publik në vetvete ngërthen realitetit që është në shpërputje me deklarimin. Pra, dihet që tani më shteti apo institucionet zyrtare të Podgoricës kanë marrë një vendim të formës së përherë që qytetarët turqë që dëshirojnë të apo kanë leje qëndrimi të përkohshëm sipas legjislaturës përkohëse brenda shtetit të Malit të Zi, do duhet të kenë padyshim një vizë të cilën shon Ministria e Jashtme e Shtetit në fjalë. Pra, trazirat, mesazhet që vijnë në drejtim të komunitetit turq në Malin e Zi, është e qartë që influencimi, është e qartë që rrugët e shërbimeve inteligjente pikërisht janë ato të cilat ndikojnë drejt për drejt në marrjen e vendimeve dhe influencime. Nuk është një sekret publik. Dihet qartë se qeveria e Malit të Zi, koalicioni qeverisës, një nga segmentet të saj janë tani më të deklaruar pro politikës së Beogradit zyrtar, pra kjo e dëshmon faktin që Serbia influencon atë ku mundet dhe atë ku nuk mundet tenton të ketë influencimin për të penguar, madje për të rikthyer në një regres zhvillimet demokratike. Mos harroni një gjë zonë Dardar. Çështjet janë shumë të kristalizuara në aspektin e një periudhe gjysmë dekadësh. Në periudhën 5 vjeçare ne do të shohim ndoshta sipas gjitha gjasave një shkëputje të aleancës veriatlantike të NATO-s brenda Ballkanit Perëndimor. Po Mali i Zi ka potencial për ta sqaruar pakt, për të qëndruar paktu. Kur thoni një shkëputje, çfarë nënkuptojmë realisht? Ne nënkuptojmë në aspektin e asaj një largim të konceptit të mbrojtjes kolektive e cila është si parakosh që vendet anëtare të NATO-s janë pjesë përbërëse saj, pra Mali i Zi ka gjasa potenciale, po edhe Maqedonia e Veriut që të deklarohen një lloj neutraliteti brenda aleancës dhe kështu të ketë një shkëputje të influencimeve të politikave bazuar në marrëveshje dhe bazuar në traktatet e caktuara të antarësimit këtyre vendeve në familjen e madhe të NATO-s. Pra, ky influencim i cili vjen përmes formave para-inteligjente, përmes formave të ndikimit të caktuar në vendet përkatëse, është një rrezik potencial. Ky rrezik është i dokumentuar madje në planin apo dokumentet strategjike NATO 2030. Pra nga rreziqet e jashtme, influencimi ruso-kinez brenda konceptualizimit të rrezikimit të sigurisë kolektive, rreziku i brendshëm është mos harmonizimi politikave, mos komunikimi ndërsjellë me anëtarët përkas të Aleancës Veriatlantike dhe influencimi nga politika jashtme apo kërcënimet e jashtme që vjen nga Rusia dhe Kina, padyshim që determinojnë procese që mund të bijë deri te prishja e konceptualizimit të NATO-s, prandaj janë bërë këtë regionalizime. Prandaj NATO ka filluar që ta regionalizojë forcën e saj operacionale dhe për këtë gjë Shqipëria apo Tirana zyrtare ka marrë primatin apo cilësinë e mbarvajtjes së sigurisë kolektive në Ballkanin Perëndimor. Zoti Shala, unë ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet, informacionet e detajet që ndat me ne, gjithmonë kënaqësi biseda bashkë. Ju mirëpres sërish.